Shpërtimet të fuqishme u raportuan rreth veriu të Gazës pas atyre që sipas korrespondenteve në zonë ishin bombardimet më intensive që prej fillimit të luftës. Tel Avivi njoftoi se kishte goditur 450 shënjestra gjatë 24 orëve të fundit, ndërsa pretendon se forcat toksore kanë rrethuar qytetin e Gazës, duke ndarë rripin në dy pjesë, në ato të jugut dhe veriut. Forcat e mbrojtjes thonë se kanë marrë nën kontroll një qendër komande të Hamasit, me zona vëzhgimi, trajnimi e po ashtu tunele nën toksore. Lidhje telefonike dhe të internetit janë ndërprerë dhe mbi 200 persona raportohet të jenë vrarë në enklav. Si që mund të shini një pozicion pranë komunitetit të Al Rimal, ku jetoj unë dhe familia ime u bombardua, kjo duhet të jetë një zonë rezidenciale apo civile dhe është bombarduar dyherë, duket se godina është katruar plotësisht dhe nga rënoja dëgjohen ende zëra. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken bëriti në Turqi teks avion turin diplomatik në rajon dhe kërkon pauzë të luftimeve. Të delën Blinken tha se liderët rajonal do të mirëprisnin një pauzë humanitare, por Izraeli thot se ka nevojë për më shumë përparim në lirimin e pengjeve, para se të dakordsohet për ndonjë pauzë të mundshme. Është e rëndësishme të jemi të angazhuar në garantimin e një pauze humanitare, diçka që do të përfshi dhe mundësinë e rikthimit të pengjeve. Krerët e të gjitha agjensive kryesore të OKB-s publikuan një deklaratë të rrallë të përbashkët, ku kërkojnë armpushim të menjëhershëm humanitar në rripin e Gazës. Sipas autoriteteve palestineze, mbi 9700 persona janë vrarë në territor që prej 7 tetorit.